Shumica këtyre gomave janë të prodhuara në Rusi, e këtu ka edhe nga ato që janë importuar prej Ukrainës. Shumë tjera ishin nisur të vinin nga ky shtet në biznesin kosovar të Leundrit Lalinovcit në Ferizaj. Por malli zor se do të arri. Rrugën e gomave për në Kosovë vështirësoi lufta që krisi atje. Ka qenë rreth 2000 copa goma prafarsisht. Pika kufitore Rumuni-Ukrainë. Shoferi na treguan në thonë se gjitha pikat kufitore janë të zbrosura. Hallakama që eskaloi në sulm ushtarak të Rusisë ndaj Ukrainës të njëjtën në mëngjes i prishi punë Lalinovcit. Ato ishin furnitorët kryesor të tij. Kina ka probleme me transportin, siç dihet tani më në ngritje enorme coj dhe neve jemi detyruar të punojmë me Rusi dhe Ukrainë. Ky ka ndarë mendje të ndryshojë importuesit. Kështu do të bëhet një nga ata që në një farë mënyre e sanksionon Rusinë. Neve do të ndalojmë pasi që me këto sanksione dhe këto probleme nuk do mund të zhvillojmë vërmëndarin pasi që di tregu kosovar është mjaft i ngjeshur. Ne do kthejmë drejtimin tonë nga Turqia. Në konfliktin Rusi-Ukrainë, Kosova mori anën e të dytës, pasi që kështu bën edhe BE, SHBA e NATO.